të ndjen të lumtur, të ndjen bukur. Dhe më bukur se sa një femër, nuk besoj se ka mashkull që e bën këtë. Kupton, është pra çështja e ndjesia që ti përcjell. Ne po flasim ta prishim pak këtë disbalancën, pra që ka një numër X shumë të madh meshkujsh që bëjnë këtë profesion, ta quaj, dhe një numër shumë të vogël femra, dhe të arrijmë në një balancë, pra. Po atë, shikoj, ne atë do dëshironim, për shumë arsye, sepse nuk i shikojmë gjërat vetëm për barin tonë, i shikojmë përgjithësi si komunitet dhe si industri, kryesisht brenda Tiranës, në fakt, po edhe për Shqipërinë. Edhe kështu dhe i kemi parë dhe kështu dhe kemi vepruar. Pra, ne dëshirojmë që të kemi, po të themun, për 3 vjetë të kemi në çdo bar të famshëm të kryeqytetit, të kemi një vajzë me rol udhëheqës, dhe mbrapa dhe para banakut, nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që të ketë rol udhëheqës, të organizoj ekipin, të frymëzoj ekipin. Pra jo vetëm ai roli klasik i të bërurit të pijeve, të formuarit pijeve, po edhe në udhëheqje. Për karrierë, pra të gjithë shkallët brenda një korporate të vogël si ka disa shkallë në këtë industri. Edhe nuk marrin kur. Po, edhe duhet të nisur gjithmonë, si për dikë që edhe për një djalë dhe për një barë. Për vërtetë sa vlen, tani që mendohet duke parë pak pubet, baret shqiptare, këto tjetës natës konkretisht, nuk më kujtohen shumë figura vajzash të cilat qëndrojnë. Leading role, pra rol udhëheqës jo nuk ka. Menaxherial nuk ka. Paragjykohet ose paragjykojnë njerëzit që janë pjesë e jetës natës të tipit industrisë jetës natës, është akoma ai stigmatizimi që ai që punon deri natën vonë është njëri që s'ka familje, njëri që vetëm është ai djalë apo vajza keqe. Po pra fiks. The bad guy apo. Tashi që të jemi të vërtetë dhe original, po ka. Pra mos e shikojmë çka ato 500 apo 1000 veta që janë rreth nesh në Tiranë natën që ose ne që shikojmë tërkos. Qofse ikim çik më gjerë se kjo, sigurisht i paraqitim ka dhe ka pasur. Tashi është përmirësuar, po është përmirësuar, po sigurisht që ka paragjykim, sepse kështu është ndërtuar mentaliteti, kështu është nuk e di pse, ndoshta edhe mediat kanë parë emisione që cila është vërteta, Sofo, në fakt, si është jeta juaj, për shembull? Si është jeta jonë, do të them. Ju jeni familjar, keni... Unë jam familjar, kam 2 fëmi, jam i martuar dhe kam 2 fëmi, po aqë sa kam dhe lokali 11 vjetë. Ditët e javës, deri dhe të enjten, zgjohem shumë herët që të bëj servitjen time, të mere me punë manageriale, të takoj njerëz, të ndoshta të mbyll dhe disa marrëveshje të brendshme apo të jashtme. Pjesë tjetër që kemi pjesën e studimit dhe pjesën e leximit. Ne të paktën kemi edhe një laborator që bëjmë R&D, research and development, pra kërkime dhe zhvillim. Udhëtojmë shumë, shikojmë shumë dhe një nga të paktën tashi do flas personalisht, një nga pikat që duam të përmbushim ne dhe kemi si qëllim bazë unë dhe ekipi im, është dhe të qenurit të përullur. Këtë bëjmë ne si njerëz. Dhe në fund, kur i vëmë qesin lokali dhe kur ikim, përveç shpjes ekonomike, që normalisht duhet të jetë, sepse është sustainable, duhet të kryesh qëllimin ekonomik si përmarës të ati vëndi që ke investuar, kur unë ikim në shpi në darkë, dua që të kem bërë minimumi 10 njerëz të buzëqeshur dhe momentalisht të lumtur. Aq kam në dorë, aq dua të bëj. Atë që s'ishte aq parë, atë që bënin dhe pasardhësit e mi në shtëpi, sa atë s'ka pas lokale. Pra që vinte i ftuari dhe ti e bëhet ndiej bukur për disa çaste, këtë bëjmë edhe ne profesionalisht. Pra ti e shën një aspekt pak më filozofik se ndoshta që shef një nuk është filozofikë, është reale. Është reale. Ti nuk vjen në supermarket, më kupton? Absolutisht. Ti vjen të pish diçka, po nuk vjen vetëm për pije, nuk vjen vetëm për pjatë. Pra ti vjen për atë ambientin për të pushur me një mikun tënd atje në një atmosferë. Të ndihesh mirë, të ndihesh bukur, të ndihesh i mikpritur. So, më ka bërë përshtypje ta zbusim pak tani, duke parë këto filmat e huaj. Këtu nuk funksionon për shembull ajo kultura e të qëndruarit në banak. Pra ti shkon banak edhe je tek ajo gjendja jote, porosita të pijen tënde të preferuar, her pas here dialogon me banakerin apo banakere. Këtu duket sikur nuk ekziston fare. Ai banaku duket sikur ulesh atje kur s'ke vend ke ai preferuar i brenda. Dgjoj, nëse kjo nuk ekziston, faji kryesor është i atyre që janë nga mbrapa banakut, i atyre që janë nga para. Kupton? Domethënë duhet prandaj po thoja që parë që ai që është nga mbrapa banakut, dhe të shërben, ai duhet të jetë ndjellës dhe të bëj ty të ndihesh reat. Në një prezantim që bëjmë në këto vende të jashtë që naftojnë, është një prezantim që bëjmë ne nga zero në hero, from zero to hero, dhe një nga pikat është kjo pikërisht që them që
ti mund të kesh pikur edhe rotën nga e para, më kupton? Mund të kesh laboratori, mund të kesh bërë një pije më të mirën që është bërë në këto miliarda vite që ekziston planeti. Por ama nuk ka rëndësi, rëndësi ka në fund që të ndihet personi real dhe që që të vi tjetër të ulen banak, duhet të bështit në djetë ratë. Dhe, është vetë mjë mënyrë. Dhe nëse arrijet këtë dialog, pastaja fillojnë ato rëfimet, janë ata gjëra që vetëm banakeri i di. Fillojnë të thotë, dhe aso në shtjetër. Fillojnë që ka bërdi në darkë. Bështë dhe si ulejnë që është shpirëror. Po bësh, po. Edhe është e mirë për të dyja palët. Edhe është marrëdhënie bukur ajo. Është mirë për të dyja palët. Është marrëdhënia njerëzore që pastaj janë ata që rikthehen gjithmonë dhe bëhen miqtë tu, jo thjesht klientë. Eksperiencë, është eksperiencë.